inspire është high income skill. Okej, okay, për shumica nga juve që do më masakrojnë në komente që pse përdor fjalë anglisht, janë terma teknik. Për çdo sport, për çdo disiplinë ka terma që janë terma teknik. Këto të biznesit janë terma teknik, nuk është anglishte, po është term teknik. Është edhe në italisht kështu thuhet, edhe në spanjisht kështu thuhet. Nëse ti ke mendim ndryshe, okej, masa kam gabim. Unë këtë mendim kam edhe në këtë lloj forme flas. High income skill ose ndryshe aftësi biznesi që të sjellin të ardhurat të mëdha, është një lloj aftësie e cila ty të gjeneron 100 euro në vit, 10 euro në muaj. Kjo është një lloj aftësie që unë mendoj që ka këtë përkufizim. High income skill, 10 euro në muaj. High income skill, 10 euro në muaj. Unë të përkufizim kam për aftësinë e biznesit. Në qoftë se ti ke një aftësi biznesi, e cila nuk po të gjeneron të ardhurat të mjaftueshme, do të thotë që të mungon kjo aftësia. Për shembull, në qoftë se ti di të shkruash shumë mirë reklama. Unë për shembull e kategorizoj copywriter e kategorizoj si high income skill. Nëse ti di të shkruash reklama dhe di të bindesh të tjerët nëpërmjet shkrimit që të blejnë një produkt apo një shërbim të caktuar, kjo quhet high income skill dhe vetëm që fiton shumë, por fiton edhe nga ato janë ato bizneset e ëndrave që ti duke flitur gjumë fiton lek. Pse? Sepse ti ke krijuar reklamën edhe ajo reklama ecën. Copywriter është një high income skill që unë ta sugjeroj fort që ti të përmirësohesh. Nëse ti je i tillë, atëherë fokusohu, bëu më i miri i fushës, ngriu në nivelin e klasit botëror, sepse është një aftësi ose një aftësi biznesi që ty të prodhon shumë para. Jo vetëm ty, domethënë në gjithë botën. High income skill. Okej, okay. Cila është aftësia e dytë? Digital marketing. Është tani e kohës. Të gjithë njerëzit janë fokusuar tek AI-ja, tek inteligjenca artificiale, tek robotika, tek pjesa e kontentit automatik, tek pjesa e automatizimit të kontentit, dhe digital advertiser, për mendimin tim, është super aftësi biznesi. Nuk të duhet që ti të punosh me shumë klienta, të punosh me 200, 300, 500 klienta. No, për të kapur nivelin që ti do, ti mund të punosh shumë mirë me 5, 6, 10 klient, sigur nga 1.000 euro të fitosh për secilin klient, ja ku bën 10.000 euro në muaj. Ama duhet që të jesh profesionist i fushës, duhet që të japësh vlerë klientit. Nuk është kështu, hajde tash po ikë unë, hej unë kam rrogën kaq. Jo, no, duhet të krijosh një vlerë te klienti, klienti ta ndjej vlerën që ti po i shton biznesit të tij dhe patjetër që të kanë dille shumë të mira për këtë. Digital advertiser është një high income skill që unë mendoj dhe kam vënë numrin e dytë për sot. Cila është aftësia e biznesit numër 3? Numër 3, social media manager. Social Media Manager është një aftësi që për mendimin tim 99% janë dranë. Nuk din të postojnë në social media dhe nuk din të menagjojnë social media. Nuk din të trajtojnë social media si një fabrik e cila të prodhoj content, të prodhoj lica dhe të prodhoj audiencë dhe të prodhoj shqitje. Shumica nuk e trajtojnë si të tillë, por e trajtojnë social media si diçka që të bëhet virale. Kap sa më shumë ndjekës, kap sa më shumë kështu. Nuk them që është keq, shumë mirë është, por thelbi është që social media është krijuar për të krijuar ti të bësh atë zonën tënde të ndikimit për klientët e tu, për klientët e tu, jo për të gjithë botën. Ne vetëm unë them që e mirë do të ishte që ti të ishe një mikro influencer. Biznesi jytë, në që se ti ke një biznes në social media, duhet jetë i kriuar adapt vetëm për klientët e tu. Sepse po flasim për biznes, nuk është për gjithë botë. Dhe high income skill numër 4, YouTuber. YouTuber është fantastik. Është një high income skill që ty të lejon të gjenerosh shumë të ardhur. Në botën e sotme mund ta keni dëgjuar si influencer, si e po këtë e di Meri, unë e di, në social media, po shne YouTuber. Në botë është shumë e përhapur dhe në Shqipëri dhe shqiptarët, sepse YouTuber është fantastik për të krijuar audiencë të gjerë, të gjatë, për të shijat e tua.
për ambicjet të tua. Shiko, un kam qef gatimin edhe si tillë un kam atë kanalin tim të YouTube-it edhe kam atë median time dhe aty njerëzit kalojnë orë, kalojnë kohë që më ndjekin. Në këtë lloj forme YouTuberi për mendimin tim sot është më i kërkuari nga të gjithë, ndryshe nga këto të tjerë. Okej? Dhe pesta, cila është? Closer. Closer. Se nuk them shitës, po them closer. Closer sepse closer është niveli më i lartë i shitjes. Closer është ai lloj personi i cili bën shitje të shtrenjta. Shitje të produkteve apo të shërbimeve të shtrenjta. Është ai që ndikon drejt për së drejti në transformimin e jetës së blerësit të klientit. Nuk është thjesht një transaksion maker që bën transaksione, lekët nga klienti i çon te kompania. No. Closeri është që ndryshon, përmirëson jetën e klientit. Closer është një aftësi biznesi për mendimin tim high income skill dhe është baza, është tabani që ti duhet të mësosh në çfarë do lloj pozicioni puni që je. Në qoftë se ti di closerin, atë e ti di që është shumë mirë copywriter, di që është shumë mirë digital advertiser, di që është shumë mirë social media, di që është shumë mirë YouTube. Po tjetër, po pa tjetër, për çdo gjë tjetër. Mund të qesë shumë mirë graphic designer, mund të qesë shumë mirë arkitektin dhe shumë pozicione pune të tjera. Në qoftë se ti mëson closer, kujdes, në qoftë se ti mëson closer, ti sa po ke mësuar Chelsea-n për të hapur çdo dritare, çdo dyrë në favorin tënd. Termi closer është marrë nga, do të them që term teknik nga anglishtja, është ai i cili shet shtrenjtë dhe ndihmon drejt për së drejti klientin që të arrijë ambicjet e veta, të arrijë dëshirat e veta. Pra është një transformational guy or girl. Është një person i cili transformon jetët e të tjerëve për mirë, për t'i çuar në një pozicion më të mirë. Kështu që një so closer, sepse closer është ai lloj aftësie që se ti fokusohesh për 3 muaj. Nuk ka nevojë që të bësh shkollë 4 vjet, 5 vjet, 10 vjet shkollë. Ti të duhet vetëm 3 muaj, laser focus, të fokusohesh fort, dhe ti mund të mësosh closer shumë mirë, dhe ti mund të nxjerrësh të ardhurat të jashtëzakonshme që nuk do njohësh vetëm për këtë. Okay? Kështu që në qoftë se ti je në biznesin e freelancerit, në qoftë se ti je në biznesin e pronarit të biznesit që ke dhe të tjerë stafi, ekipin tënd, në qoftë se ti je në çfarëdo lloj biznesi që ti gjindesh, gjëja që unë të rekomandoj sot tani është mëso closer. Mëso për 3 muaj, mëso closer i cili është lidhje e drejtë për së drejtit me klientin që t'ja ndryshosh jetën, t'ja përmirësosh jetën. Për më tej, komento më poshtë dhe unë mund të t'jap një sugjerim se çfarë është closer më tej dhe si mund të përshtatet closer në biznesin tënd. Të presim.